Njerëzit e thjeshtë sot po rebelohen pikërisht nga ajo arroganca juaj, nga ajo tërheqja zvarrë. Zvërneci ishte ajo pika që derdhi gotën e mllefit, e babëzisë të këtij pushteti ndaj atyre që u ka marrë erëzën. Ajo tërheqja zvarrë është ajo foto, ajo piktura më e shëmtuar që i keni dhënë në 13 vjet pushtet këtij vendi. Ju! Ka të majtë e të djathtë atje, patjetër, se janë lodhur me politikën e madhe, janë lodhur duke dëgjuar marrëzirat tuaja, se flasim për pensionet, po a i kemi pyetur ndonjëherë pensionistët që luajnë domino se si e shtyjnë muajin? A ka bërë ndonjëri prej jush, ndonjëri prej jush të marrë dhe të shkojë te posta dhe të pyesë sa lekë marrin pension këta njerëz? Se kam pyetur unë nga familja ime, nënën time më së pari dhe për të zbritur te të gjithë familjarët e mi: 123 mijë lekë të vjetra! 12 300 lekë, apo e doni me terma ndërkombëtarë ju? Kaq, pra, kaq! Ju që thoni jemi një hap larg Uropës. Cila Uropë të fut me 100 euro?! Nuk paguan dot biletën e avionit, se ngel në avion pa zbritur, me lekët që ju u jepni njerëzve pension.